Demokracia shqiptare vion të mbetet me përcaktimin i bride nga raporti Amerikani Freedom House për shkak të sulmeve të vazhdueshme nda i spak që janë rritur në veçanti, pas arestimit e ish kure Berisha dhe ngritjes sa akuzave, nda i shqiptë vendës kure Arben Ahmetaj. Kështu evidenton qartë Freedom House në raportin kombet në transicion 2024 në pjesën për Shqiprin, teksa nënvizon se sulmin da i spak është bërë organizuar me deklarata politike, media dhe fushatat dezinformimi. Kujtojmë fushatën e sulmeve ndaj gjyqtare si Rena Gjoka. Ka patur kërcenime fizike dhe verbale ndaj gjyqtarve dhe prokurorve të spakut dhe familjarve të tyre. Kjo përgjigje negative ka nënvizuar realitetin se spak nuk mund të luftoji vetëm korupcioni në nivellet më të larta dhe sa është kritike për demokracinë shqiptare që partit politike të dëbojnë ata që përfshirë në korupcion dhe të ke një histori të minimit të shtetit të së drejtës dhe sundimit të ligjit. Dere atëherë, Shqipria do të vazhdoj të klasifikohet si një regjim hibrid me elementësit të demokracis, ashtu edhe të autoritarizmit. Madje pas një ekuivok, raporti i Freedom House evidenton se që kur spaka arrestoj sa liberishëm për korupcion, frakcioni ti në partin demokratike u bëj dhunshëm dhe tentoj të destabilizon të vendin dhe qatënërisht në të Spak akuzoj bërishë një ish president dhe kryeministër dhe kreun një për i fraksioneve të partiz demokratike dhe e vendosin arës shtëpije më 30 vjetor për akuzat për korupcion që e kishin quar edhe në sankcionimin e tin nga Shëbëa dhe mbretëria e bashkuar. Shën nga të tori, fraksioni partiz demokratike të bërishës është ndërruar në një grup të dhunshëm që duket se dëshiron të destabilizoj vendin duke bërë të mirë pritur lajmin a arestimit të ti. Organizata Freedom House me Selinë Washington vë në duke se si pasaj është përkejsuar gjëndja e medjave në Shqipri dhe është zvogëluar hapsira e shoqërisë civile.